së ibrit. Për të diskutuar lidhur me këtë temë, kam të ftuar në studio profesorin, gjithashtu doktor i ndërtimtarisë, njëherësh ekspert i urave, zotrin Naser Morinën. I nderuar, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit për kohën ju. Zoti Morina, po flasim sot, në fakt ishte planifikuar që të bëj publikimi i një vlerësimi se e përket qëndrueshmërisë fizike të urës së ibrit. Si e shihni në fakt urën e ibrit si strukturë, si të tillë, dhe kemi parë edhe disa matje, po sigurisht do të diskutojmë më pas për to. Pra, ta marim kështu për publikun pak për të sqaruar, si strukturë për kalimin e automjeteve, si është temi kështu qëndrueshmëria në aspektin fizik të saj? Me qenë se une e kom pasë dhe temen e doktoratës të lumtimi dhe dëmtimi i urave të betonit në rrugët shtetërore të Republikës Kosovës, atëherë mund të themi dhe mund të jemi të sigurë se shumica e këtyre strukturave janë të qëndrushme. Me qenë se nuk kemi informata shumë mbi për publikun, për cilat analiza jonë bo, sa e kom pa une vizuelisht kështu ato jonë bo analiza strukturore të pjesës të strukturës së urës për me e pa qëndrushmërin e kësaj ure. Mirë po plasë, prapë po flasë, me qenë se këto ura janë të viteve 60, 65, 75 që janë ndërtu, mund të themi edhe pse nuk janë mbajtur në aspektin e mirë, edhe aspektin e mirë kohor, mund të themi edhe mund të jemi të kërcënuar me strukturën e tyre. Profesor, nëse flasim konkretisht, po e shohim pra kjo pamje, pak a shumë në aspektin vizual, a reflekton një qëndrueshmëri, kemi parë që është testuar me disa kamion që janë vendosur, a është kjo forma se si bën testime? Po, këto janë format kryesisht testimi i urave bëhet në dy kursi, veçanërisht bëhet me tankse në 30 tona, do më thonë 2 ka 30 tona, 60 tona, edhe në anën tjetër kursive 60 tona, do më thonë 120 tona. Mirë, po i shoh kamion që janë ngarkum, sigurisht e kanë përafërsisht aty afër, me qenë se janë dy kamion të peshave 25 tonëshe, këtëre është afërsisht 50 tona që do më thoni plëtson kushtet për analiza strukturore dhe analiza dinamike të urës. Pra, zakonisht bëhet me mjetët të rënda? Po, zakonisht bëhen në mjetët. Dhe, këto pajisje, profesor? Këto në pajisje që direkt konsistojnë me pjesën e strukturës edhe të poshtë me vendosë edhe në poshtë urës, në trajt kryesore dhe edhe në shtyllat kryesore të urës. Dhe qëfar rezultati japin këto? Pra, qëfar vlerësimi bëjnë këto? Të qëndrueshmërisë, të vizës e urës? Japin faktikisht, japin qëndrueshmërinë e urës në a është ura qëndrueshme për aftësinë të mbajtëse të urës për kalimin e peshave të rënda. Peshat e rënda kryesisht janë në autobuset dhe kamion, por automjetet nuk miren parasysh. Dhe këto kamion, pra janë, themi, kushtimisht një macë real, ose një peshë reale për të bërë një vlerësim. Një peshë reale për këto testime. Kër i pam edhe këto shtylla që i ka ura, profesor, sepse nështëta nuk kemi detaje krejt edhe të ndoshta përbamjes, materialeve që është përdorë, por kështu si strukture jashtme. A shihet se ura ibrit është qëndrueshme, mund tjetë vitale për hapjen në qarkullin? Unë e thashë si ura ibrit edhe ura tjera në krasim me kohën edhe kohën kur janë ndërtu, janë jashtë zakonisht të qëndrueshme. A ka pasu nevoj për vlerësime të tila? Po, ka nevoj për të testime, sepse aty është një periull kur nëse lëshohet për qarkullin, aty qarkullin pesha të ronda edhe ka nevoj edhe kësi testimi strukturor të urës. Nëse marim parasysh këtë urë, profesor, pra si e shojmë që është e ndërlidhur pra dhe me këtë pjesën kryesore, a kanë qenë nevojshme në aspektin profesional të bën këto vlerësime, apo mjaftën, themi kështu, një studim më i thjesht i asaj, pra se sa është qëndrueshme ura, pra a kanë qenë të domosdoshme? Urat janë objekte komplekse. Në Kosovë nuk i kushtuar kujdesi veçantë. Për shka kujdeseve që janë, po thonë Ministria Infrastrukturës edhe Drejtoria Rrugëve në gjirin e vetë ka inxinjer, inspektor që duhet të inspektohen urat edhe në fote mujore edhe vjetore, se dim që qëndrueshmëria urave është 100 vjeçare, mirë po testimet e para arrin 25 vjetorin e para, 25 vjeçin e para se 30 vjeçin e para. Por kjo
Ur, profesor, ju besoj dini më mirë se unë ka një histori gjatë, pra, në vazhdimësi janë bërë disa revitalizime të saj, janë bërë disa investime. Sa njini pra urën e ibrit konkretisht, sa e përket krejt aspektit të qëndrueshmërisë, pra, a janë adekuate punime që janë kryer ndër vite në këtë urë e cila ishte financuar nga Bashkimi Evropian? Unë nuk kam informatat sakta çka kanë investu, mirë po vizualisht po të tregoj që kjo urë është të qëndrueshme, mirë po këto analiza strukturore duhet pa tjetër të bëmë se marmi përgjegjësi për kalimin e njerëzve dhe automjeteve, gjë që është jashtëzakonisht e nevojshme. Tash, sa do të zgjasim këto rezultate, në varësisht çka është dashur të testohet. Këto rezultate mund me qenë mujore, mund me qenë edhe vjetore. Pikërisht për këtë duhet ju pyes, pra nëse e shohim këtë lloj të matjes që është bërë, parafërsisht, për sa kohë këto mund t'japi një rezultat final nëse ura është e gatshme? Sot është i planifikuar të jepet rezultati? Unë e kisha kanë i pëlqimit nëse sot jepen mirë, po këto rezultate mund me marë kohë dhe javë dhe muj. Në varësisht që farë kërkohet. Pse, profesor? A në shpjegon pak... Po janë analizat, nuk analizat e trajeve, shtyllave bërgore, janë struktura e mbrenshme, vibrimi si është bo në kohën e viteve, kur është ndërtu, korozioni armaturës, që armaturë ka qenë, janë shumë elemente që e bojnë një komplisitet të urës. Pra, ju po thoni se për të ardhur deri tek një rezultat final, për qëndrueshmërinë e saj, do të duhet kishte një analizë më komplekse ose më të detajuar të saj. Sigurisht. Dhe kjo, a është bërë në rastin konkret me këto pajise, sepse ne nuk pëjnjojmë si laik po flasë pra? Po, vizualisht ka përshovëmi, është... Këto pajise, bëjnë vetë matjen e këti vibracionit të urës, apo? Strukturës komplet. Strukturës komplet. Pra, japin edhe informacione sa e përket gjendjes... Strukturës trajeve, pastaj prej trajeve ato ngarkesa dinamike dhe statike për cilën në shtylla edhe në themele, kështu i japin një rezultate mbi qëndrueshmërinë e urës. Profesor, me qenë se të kam ekspert fushës, po du me shfrytzu rasin, për me folë në përgjësi edhe për urat, ka dhe disa urat të tjera në pjesën veriore të vendit, në përgjësi në Kosovë, si është situata pra me urat, mirëmbajtjen e tyre, sepse në fakt ne për herë të pare e pamë këtu tek ura ibri që bëhen testime të këti lojë. Une nuk mund me folë për verion, për shkak se studimin e këmë mas shumë një jogë, me qenë se urat matë mdoja janë në verit mitrovizet, por atërë kërë këmë kryu në studimit e doktoratës, nuk kam pas mundësi për shkak sigurisë fizike për me vizitu ato ura. Me qenë se ato me një kohë janë mirëmbajtë, mirë, por nuk mund me kënë të knaqëm me mirëmbajtjen e tyne. Profesor, një pyetje krejt fundit se e përket urës ibrit. A është e gatshme kjo urë të lëshohet për qarkullimin e automjeteve, qofte dhe atyre të peshave të rënda, apo mendoni se në këtë rast duhet këtë një kufizim të peshë? Sepse me sa di, urat në varësi prej strukturës të tyre kanë edhe këto kushtëzimet, ose themi kështu paralajmërimet për peshat caktuara që mund qarkullojnë. Ta shohim prej analizave mirë, por unë besoj që kjo urë është e fortë dhe mund me urçu për qarkullim. Profesor, të falenderoj shumë, ishte kënaqësi. Në fakt, ne tash sa ditë kemi parë